Ishte ky momenti firmosjes së marrëveshjes midis vendit të presidentit të Hyatt Hotel Corporations, Takuya Ayama, dhe presidentit të grupit Kastrati, Shefqet Kastrati, që shënjon momentin historik të çeljes së Hyatt Regency and Residences, hotelit të parë me 5 yje në vendin tonë. Kjo marrëveshje sjell në Tiranë eksperiencën menaxheriale në fushën e hotelerisë nga brendi ndërkombëtar, duke ofruar cilësi maksimale shërbimi nga profesionistë standarde të reja në fushën e hotelerisë. Kastrati Group nis një rrugtim të gjatë me një nga brendet më të njohura ndërkombëtare në menaxhimin e hoteleve luksoze. Ndërsa për Shqipërinë ky partneritet do jetë një vlerë e shtuar dhe një prezantim edhe më dinjitos. Dhe zgjedhja e Hyatt nuk është e rastishme, është një përputhje e filozofive tona të të bërit biznes. Ne kemi gati projektin për zhvillimin e kapaciteteve të hotelit të ekzistues dhe zhvillimin e vilave në krah të hotelit, një projekt modern dhe bashkohor ideuar nga Hyatt Hotels Corporation. Kryeministri i vendit Edi Rama e ministri i turizmit Blendi Klosi vun theksi në potencialin që ka vendi ynë për të tilla sipërmarrje. Hotelet dhe rezortet me 5 yje janë elita e një industrie jo thjesht sepse ofrojnë kushte shumë herë më të mira se sa nivellet e tjera, por sepse sjellin dhe shumë më tepër të ardhurat. Mbështetja e hoteleve me 5 yje është pjesë e strategjisë së rritjes së kësaj industrie në funksion të rritjes ekonomike dhe të punësimit. Ofrimi brendeve më të mira të hotelerisë ndërkombëtare është treguesi besimit se Shqipëria i ka të gjitha potencialet e vërteta për të shndruar në një destinacion turistik europian. Zëvendës presidenti i Hyatt Corporations premtoi se në shkrimin kësaj marrëveshje do të jetë një histori suksesi. Ne nga Hyatt firmosim shumë kontrata gjatë viteve, por që të kemi mundësi të shkojmë në një vend kaq unik sa Shqipëria është një rast shumë i veçantë. Ky është një vend me një natyrë madhështore dhe trashëgimi kulturore unike. Unë duhet të premtoj, se kur të hapet Hyatt Regency do të jetë një histori suksesi. Hoteli luksoz me 150 dhoma, bare, restorante e sallën më të madhe të eventeve do të ofrojë kapacitete edhe më të mëdha se më parë, duke sjellë risi në turizmin elitar të vendit tonë.